Në vazhdën e projekteve, një tjetër së shpejti do të nisë. Objekti i qendrës kryesore të mjekësisë familjare së shpejti do të nisë të ndërtohet. Drejtori i shëndetësisë në Ferizaj Kemal Emini ka treguar se tashmë janë pak procedura derisa të vjetë gurë themeli për këtë qendër. Mesin e projekteve, tashmë kemi edhe projektin e qendrës kryesore të mjekësisë familjare, në bashkëpunim, bashkëfinancim të komunës Ferizajt me Ministrinë e Shëndetësisë, që ka vlerën prej 2.5 milion euro. Bas takime që pati Ministri i Shëndetësisë me Kryetarin Aliu, tashmë kemi konkluzionet e qarta dhe vendimin e ri, dhe ne shpresojmë edhe më në shumë pak ditëve veç të vendoset guri themeltari këti objekti. Lokacioni tashmë është i ditur në pjesën e zonës mbrapa gjykatës e prokurorisë, aty afër ku do tjetë edhe spitali e stacioni autobusave. Bashkë bisedim me këshilin drejtues mjekësisë familjare edhe me ekspertit të qashjes, është para po vend lokacioni ri, duke morë parasysh që atje po kalojnë gjitha strukturat edhe shëndetësore dhe sportive dhe arsimore. Njëtën ko kemi parasysh që edhe ato gjithë kemi nevoj për një staf të ri, që realisht bisedim pak meret, është në procesës si për edhe shpesojnë për lëshimin e grantit edhe për një thëmjeri për komunën tonë. Ndërka që në apsiren ku tash më gjendet që KMF është para par të bëhet liqen.